Derisa natën lutej për një fat më të mirë për ta të dy. Tani ata janë burra, inxhinier me nder, por në shpirtin e tyre re prap zëri i vjetër. Për prindërit e tyre që kur së lodhen, që dhanë çdo gjë dhe asnjëherë s'u ndalen. Dy djem me libra në duar, ëmbëllat ngritën lart nga një qytet i vogël, po shikojnë gjithë botën jashtë. Një baba që kur nuk thas bëhet më, një nën që mbuloj me dashuri çdo ditë me zë. Por tani koha i ka lodhur gratë e tyre të shtrenjtë, kur ilaçet kërkojnë një monet më tepër, ata prap skuqsojnë